Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku deri në orën 14 në Raport Televizion për të përcjellë tek ju gjithçka që ndodh në kohë reale nëpërmjet raportimeve të kolegëve tanë në terren, por së pari do njohim me zhvillimet më të rëndësishme deri në këto momente. Titujt kryesor. Pak dit pas nisjes së fushatës për 14 majin, kryeministri i vendit Edi Rama i është nënshtruar ndërhyrjes kirurgjikale për apandesitin në orën 2 të mëngjesit nga një ekip i drejtuar nga profesor Arben Gjata. Mjekët tanë se gjendja shëndetësore, kreut e ekzekutivit të shemir dhe se brënda e 24 orësh del nga spitali. Në prag të zgjedhjeve vendore të 14 majit, shefi i misionit të OSB Odir do takohet me kreun e partisë Liris Ilir Meta. Së fundmi, Audrey Glover ka deklaruar se ajo çfarë ndodh para dhe pas zgjedhjeve është po aq e rëndësishme sa ditën e votimit. Reperi i njohur Noizi ka tërhequr padinë ndaj Klevio Lakmetit, të cilin akuzonte për përndjekje dhe kërcënime në TikTok. Në një sajrim në rrjetet sociale, Noizi e paralajmëron se nëse e përndjek edhe një herë, nuk do ta lërë me aq. Mbrojtja e ish presidentit Thaçi në Hagë është përforcuar me një figurë të fuqishme në përbërjen e saj. Bëhet fjalë për Joe Reader, i cili nga tani do të jetë bashkëpunëtor i ekipit aktual të avokatëve. Eriona Vyshka rrëfen për Report Televizion punën 22 vjeçare si arkiviste në arkivin e filmit. Ajo thotë se arkivimi është një hallë kyçe që lidhet më tej edhe me punën e restauratorëve dhe kuratorëve të filmit dhe se ndër vite shumë gjëra kanë ndryshuar.